Qaj burrë që ka menu për mu, se po shumë më kërë. Shumë i kam i bërë qatij burri. Po këqyrim që tu sonte që ka me bo stredi qysh. Jo s'po më doket, ti je tu e bo qashtu. Ka dalë mër, ka dalë, ku të shku, pa në këtë ftoftë, ku të shku? Po dalë pe gjej babën tem, edhe po mërdhina me to. Nashta s'është një me dhezve. E, a i shkon qashtu për atë qikën? Nuk u qelën shumë. Ama edhe unë ja bona me dije që nuk i pres va. Ishalla dhe hasmit zoti nuk ja bjen kështu. Jo, a? Edhe? A nëse kena me fitu për se për më shumë. Ramiz, të lutem nalu. Po da, ajo pa më bile është mërdhi, deri në gjysë natës ka dalë të lypë nëpër qytet. E ka i shkon? Ej, a këqyre për qatë familjen e qasaj qikës? Ha, bab? Që e të menu? Ej, ishti mërë dur për e thamë? Jo, jo, borxhi nuk lahet me fjalë. Nuk jeni të e ditë ju me kon keni punë. Nuk e di, ma! Po bre kojshi?